Ajet, përshëndesa nesi, cilat ishin vendimet e këti takimi? Në orën 8:30 është mbledhur kryesia e Partisë Socialiste, një mbledhje të shkurtër dhe pa debate, dhe nga kjo mbledhje është marrë vendimi që Vangel Tavo të jetë kandidati zyrtar i Partisë Socialiste për zgjedhjet e 4 gushtit në Bashkinë e Himarës. Po ashtu në këtë mbledhje është marrë dhe vendimi për të shtyrë kongresin e Partisë Socialiste nga data 20 korrik, që ishte parashikuar më herët në 27 korrik. Kjo për arsye organizative sipas Partisë Socialiste. Pra do të na shmë presim vetëm nisjen e fushatës zyrtare të socialistëve në Bashkinë e Himarës, ku zoti Tavo do të bëjë takime me qytetarët së bashku me zyrtarët e Partisë Socialiste për të kërkuar votat për zgjedhjet e 4 gushtit, të cilat u dekretuan ditën e pretë nga presidenti Bajram Begaj pas vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për konstatimin e pavlefshmërisë së mandatit të Fredi Belerit, kandidatin e zgjedhur të Bashkisë Himar nga koalicioni Bashkëfitojmë, i cili doli fitues me Jorgo Goro në 14 maj të vitit të shkuar për zgjedhjet e Himarës. A nëse kush është Vangel Tavo për gjithë njerëzit që nuk kanë shumë informacione për të bërë një profil të shkurtër? Vangel Tavo është një politikan me një karrierë të gjatë politike në Shqipëri. Ai ka qenë një prej zyrtarëve të lartë të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim në qeverisën kur Partia Socialiste ka qenë në bashkëpunim me partinë Ilir Metës, me LSI-n. Më pas zoti Tavo ka pas një shkëputje pas një posti ministror që ka pas. Zoti Tavo ka qenë dhe deputet në disa legislatura në Kuvendin e Shqipërisë, por pas një periudhe të gjatë në politikë, zoti Tavo pati një shkëputje prej politikës shqiptare dhe u rikthye disa muaj më parë me propozim të kryeministit Edi Rama për të qenë prefekt i qarkut të Vlorës. Pas prefekt i qarkut të Vlorës, zoti Tavo u pa i afruar më shumë drejt Himarës, ku me takimet që ka pas me zotin Rama, zoti Tavo ka qenë prezent krah ti, ku edhe zoti Rama ka lënë të kuptohej me kohë që zoti Tavo do të ishte edhe kandidati i Partisë Socialiste. Tashmë zoti Tavo nga prefekti i Vlorës do të jetë kandidati zyrtar i Partisë Socialiste për Bashkinë e Himarës. Po nga palët e tjera, kemi në një kandidat të mundshëm për të marrë pjesë në këto zgjedhje të Himarës, duke qenë se kësaj here Partia Demokratike zyrtarisht ka edhe bulën edhe logon, nuk ka pse të futet edhe në koalicione? Ende nuk ka një kandidat zyrtar apo lëvizje zyrtare nga Partia Demokratike. Pritet që gjatë ditëve në vijim të ketë edhe nga krau e nga kampi blu mbledhje të kryesisë për të caktuar dhe kandidatin që do të jetë në zgjedhjet e 4 gushtit në Himar. Deri në këtë moment përfitet emri Petro Beleri, djalit të Fredi Belerit, që mund të jetë një prej kandidatëve të mundshëm në Bashkinë e Himarës. Nga zyrtarët e Partisë Demokratike shtojnë se do të jetë Vangel Dula i do të propozoj emrin për këtë bashki, pasi në bazë të marrëveshjes që kanë bërë për vitin e shkuar, zoti Dula kishte mundësi të zgjidhte kandidatin i Marës, por me miratimin e Partisë Demokratike. Në ditën e vijim, siç e thash, do të kemi edhe në kampin blu takime dhe mbledhje ku do të ketë dhe zyrtarizim të kandidatit të Himarës, por nga Partia Demokratike shton se do të vijojë edhe petenë ligjore për të goditur në gjykatë si vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për pavlefshmërinë e mandatit të zotit Beleri, por edhe për të goditur dhe dekretin e presidentit Bajram Begaj, pasi sipas tyre është një dekret antikushtetues dhe nuk priti të gjitha fatet kushtetuese dhe ligjore që më pas zoti Begaj të vepronte lidhur me datën e zgjedhjeve të pjesshme në Bashkinë e Himarës. Në qërë të nësi, falim derit për detajet që përcolla. Nga Dibra në Shkodër, bashkë me Vlorën e Cërikun, bashkit në vend poshtojnë masat mbrojtëse dhe përandaluese ndaj zjarreve. Bashkia Vlorë ka depozituar në Agjencinë e Prokurimit Publik tenderin për të riparuar një mjet zjarfikës, ndërsa Dibra, Shkodra dhe Cëriku kërkojnë të blejnë fikse zjarri dhe mjetet të tjera të nevojshme, si pas të dënave nga Instituti Statistikave. Mirdita, Puka, Shkodra, Vlora, Erseka dhe Korça janë zonat me nivelin më të lartë të zjarreve në pyja. Dëmi ekonomik nga zjarret në vend shkon në mbi 68 milion euro vetëm gjatë vitit të shkuar, në ndërsa u ndoqën pikërisht 11.000 hektar pyje, kryesisht në jug të vendit. Ndërkohë, pavarësisht këtyre dëmeve, strukturat vijojnë të jenë të papërgatitura në nivele maksimale, duke bërë të vështirë ndërhyrje në raste serioze. Kryesisht në jug të vendit, vitin e shkuar u përfshin dhe u doqën nga zjarret 11.000 hektar me pyje.
Si pas sistemit europian të informacionit për zjarre në pyje, pjesa me madhe dëmeve janë shkaktuar në Fier dhe Vlor. Krahasuar me vitet 2020, 2021 dhe 2022, si përfaqja pyjeve të djegur nga zjarret është kurur, por ajo mbetet gjithsesi më e lartë se në periudhën 2014-2019. Struktura shtetërore janë po ato që kanë qenë edhe vitin e kaluar dhe vite më përpara, kështu që gjendja apo angazhimi strukturash shtetërore lë shumë për dëshiruar, akoma jemi në nivelin minimal të përgjegjshmërisë, marrës angazhime, marrës parandaluese. Ndoshta ka qenë fat i mirë që s'kemi pas shumë zjarr vënie. Duke përllogaritur sipërfaqen e djegur nga zjarret vitin e shkuar, shtuar këtu edhe kostot e degradimit të tokës apo vlerën e shërbimit në ekosistem, dëmi ekonomik shkon në mbi 68 milionë euro. Nëse është djegur një hektar, duhet ta pyllëzosh, bësh mbjellje të re për zvërcuar pyllin, dhe në Shqipëri me këtë teknologji dhe këtë mënyrë që kemi ne aplikojmë ne për pyllëzimet, është kosto shumë e lartë, është 5000 euro për një hektar. Pra vetëm vlera për ta ripyllëzuar është kaq, 75 milionë. Dhe kjo në rastin më të mirë, për disa sipërfaqe të djegura nga zjarret, ripërtërirja është një mision i pamundur. Sipërfaqet të cilat kalojnë më shumë se sa një vit pas djegjes, mundësia për ta ripëllëzuar ulet. Ti mund ta pëllëzosh, por për shkak të shplarjes lëndë ushqyese, varfrimit tokës, atij erozionit, e toka degradohet dhe ti duhet të investosh me masa shtesë. Deri më tani në vend ka pasur disa vatra të kufizuara zjarresh në Maliç, Dhërmi, Llogara, Kanin e Konispol. Me qëllim ruajtjen e ekuilibrave në tregun valutor, Banka e Shqipërisë po blen më shumë euro. Kjo ka bërë që pas kurje së lehtë në prill, rezerva valutore i rikthye zgjerimit në maj. Ajo pritet të fryhet edhe më tej pasi qeveria planifikon që vitin e ardhshëm të marrë në tregjet e huaja një eurobond me vlerë 650 milion euro. Pas kurje së lehtë në prill, rezerva valutore i rikthye zgjerimit në maj. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se vlera e parasë së huaj, kryesisht euro, ka arritur në gati 5.5 miliard. Kjo për shkak të nevojës për më shumë ndërhyrje në tregun e këmbimit valutor si pasojë e zhvlerësimit e euros. Është e prishme që të mësohemi me këtë lloj tregu. Dhe siç e thash, tendenca e Bankës së Shqipërisë dhe politika e Bankës së Shqipërisë nuk është që të le themi të shmang qoftë rritjet, qoftë uljet në mënyrë natyrale për shkak faktorëve të tregut. Qëllimi i Bankës së Shqipërisë është që ta mbaj qoftë në rënje, qoftë ngritje stabile brenda kufive normal dhe logjikës ekonomike. Krahasuar me majin e një viti më parë, rezerva valutore që menaxhohet nga Banka Qendrore është zgjeruar me 542 milionë euro apo 11%. Ajo pritet të fryhet edhe më tej, pasi qeveria planifikon që vitin e ardhshëm të marrë në tregjet e huaja një eurobond me vlerë 650 milion euro. Rritja e stokut të rezervës valutore detyrimisht i vjen duke ia ngushtuar hapësirën që ka Banka e Shqipërisë për të ndërhyrë. Kështu që është normale. Tani ka dhe një element tjetër. Pavarësisht rritjes së rezervës valutore, kemi edhe qeverinë nga ana tjetër që lëshoi eurobondin e radhës. Me zgjedhjet në Pragë, gjatë së cilave qarkullimi i valutave të huaja shtohet dhe ofertën për euro në nivelin më të lartë ndonjëherë, roli i Bankës Qendrore për të mbajtur në kontroll kursin e këmbimit bëhet edhe më i vështirë. Ti ke ofertë të lartë për euro në vend, vazhdon dhe kërkon rezervë nga jashtë. Por që detyrimisht duke konsideruar mundësit tona të vogla në ekonominë për të absorbuar monedhë të huaj, rritja rezervës i ngushton Bankës Shqipërisë detyrimisht mundësin për të ndërhyrë kur do jetë nevojshme. Në total, deri në fund të vitit, Banka Qendrore planifikon të realizoj 20 ankande për të blerë euro në tregun e këmbimit. Deri në fund të këti viti, rezerva valutore planifikohet të arri në 6.3 miliard euro. E teksa nga njëra anë, për rritet rezerva valutore në anën tjetër, po shtohi qarkullimi parave jashtë sistemit bankar. Parat kesh në maj rritën deri në 390 miliard lek, ndërsa nivellet më të larta ndonjëherë kanë qenë pikërisht këto. Në raport me totalin e paras që qarkullon e ekonominë shqiptare, e cila për llogaritet në 1.67 trilion lek,
paraja informale përbën më shumë se 23% të totalit. Vlera e parave që qarkullon jashtë bankave në vend u rrit në gati 390 miliard lek në maj pas një rënje të lehtë në prill. Ky është ndër nivelet më të lartë të shënuar ndonjëri paras kesh që po qarkullon në ekonominë shqiptare. Parat që qarkullon jashtë sistemit bankar janë pjesë e ekonomisë informale. Ndërkohë, përmes tyre penetrojnë në ekonomi dhe parat që vijnë me origjinë aktivitetet kriminale që kryhen brenda dhe jashtë vendit. Krahasuar me majin e një viti më parë, vlera e paras jashtë sistemit bankar është zgjeruar me gati 5.3 miliard lek apo 1.4%. Është një fenomen në vazhdimësi dhe politikat për reduktimin e sektorit informal janë krejt të ndryshme nga ato çfarë promovon majoranca aktuale qeveria gjatë dekadës fundit. Ti shpallësh luftën e formalitetit është një naivitet ekonomik më pak se mund të thuhet, është një marrëzi. Në raport me totalin e parasë që qarkullon në ekonomi, e cila për llogaritet në 1.67 trilion lek, paraja informale përbën më shumë se 23% të totalit. Për të kuptuar shkallën e lartë të parasë jashtë bankave, mjafton të themi se në vendet e Bashkimit Evropian ky tregues nuk e kalon nivelin 9%. Diku për shkak të paaftësisë, mungesës ekspertizës, kapaciteteve të agjencive lizbatuese, diku tjetër për shkak të tolerimit, unë mendoj të kjo e dyta. Tolerimi që është bërë aktiviteteve kriminale, për rrjedhoi është rritë sasia parave në qarkullim. Ekspertë ekonomistë vlerësojnë se qarkullimi kaq i madh i parave jashtë bankave është edhe shkaku kryesor i zhvlerësimit të euros dhe valutave të tjera. Shqipëria do të shpenzojë mbi 14 miliard lek në dy vitet e ardhshme për sigurinë. Kjo për të parandaluar vrasjet, trafikimin e qenieve njerëzore, madje edhe diskriminimin, me qëllim kryesor ndërtimin e qyteteve dhe vendbanimeve të parrezikshme. Plani i veprimit përbën dokumentin më të rëndësishëm politik dhe strategjik të vendit në fushën e sigurisë publike. Për të parandaluar vrasjet, trafikimin e qenieve njerëzore, madje diskriminimin, me qëllim kryesor ndërtimin e qyteteve dhe vendbanimeve të parrezikshme, Shqipëria do të shpenzojë mbi 14 miliard lek apo 134 milion euro në dy vitet e ardhshme. Ministria e Brendshme ka hedhur për konsultim publik planin e veprimit 2024-2026 për sigurinë në komunitet ku ka identifikuar edhe objektivat që pritet të arrihen. Sigurimi i jetës së shëndetshme dhe nxitja e mirëqenies për të gjithë njerëzit e çdo moshe, të përgjysmohet numri global i vdekjeve dhe i plagosjeve nga aksidentet rrugore, të eliminohen të gjitha format e dhunës në grave dhe vajzave në sferën publike dhe private, përfshirë trafikimin dhe shfrytëzimin seksual dhe llojet e tjera të shfrytëzimit. Pjesa më e madhe e fondit në dispozicion mbi 12.6 miliard lek pritet të përdoren për rritjen e parametrave të sigurisë. Pjesa tjetër e parave do të shpenzohen për ndërveprim me komunitetin dhe reformimin e shërbimit policor. Për periudhën 2024-2025, buxheti i shtetit pritet të financojë 14.35 miliard lek ose 99% të kostove indikative totale të planit për periudhën 2024-2026. Ndërsa financimi huaj është 209 milion lek ose 1% të kostove indikative. Hendeku financiar për të plan veprimi është në vlerën 15 milion lek. Plani i veprimit përbën dokumentin më të rëndësishëm politik dhe strategjik të vendit në fushën e sigurisë publike. Ai vjen edhe si detyrim i përmbushjes së angazhimeve të Shqipërisë në drejtim të antarësimit në Bashkimin Evropian. Propozimet e Ministrisë së Shëndetësisë për ndryshimin e ligjit të urdhrit të mjekut kanë shkaktuar reagime të forta. Jashtë kameras mjekët e cilësojnë antiligjore ndërsa kryeshdrejtues së shëndetësisë. Ministria po ndërhyn autonominë e spitaleve duke shkelur edhe kompetencat e urdhrit të mjekut. Javën e tretë të korrikut pritet të miratohen ndryshimet e propozuara nga Ministria e Shëndetësisë në ligjin për urdhrin e mjekut. Masat e reja u bën publike nga ministri Albana Koçiu para shefave të shërbimit në QSUT, pak ditë pas skandalit në shërbimin onkologjik. Mjekët që kanë hapur dhe ose punojnë në klinika private nuk do të mund të mbajnë asnjë funksion drejtues të asnjë niveli në spitalet publike apo në Universitetin e Mjekësisë. Dërgimi i pacientëve në klinikat private nga mjeku përgjegjës për ta në shërbimin publik do të dënohet me gjoba domethënëse për mjekun dhe për klinikën private që vetë mjeku ka hapur apo punon aty. Mos deklarimi transparent në kërkimin e autorizimit apo lejes për punë në privat
do të çojë në heqjen e licencës për ushtrimin e profesionit për afat të caktuar. Këto propozime kanë shkaktuar reagime të ashpra në rreth mjekëve, të cilët jashtë kamerës shprehen kundër masave drastike siç i cilësojnë ata. Edhe ish-ministra të shëndetësisë, aktualisht deputet në Komisionin e Shëndetësisë, e quaj në antiligjore ndërhyrjen e Ministrisë së Shëndetësisë në kompetencat e organit të urdhrit të mjekut. Sipas Tritan Sheu dhe Petrit Vasilit, këto masa shkelin të drejtat e njeriut, të drejtat e punës dhe nuk zgjidhin problemet e pacientëve në spitale. Nuk është ministri i shëndetësisë që ndryshon ligjin për urdhrin e mjekëve. Në bazë të statusit të urdhrit mjekëve, të ligjit të tij nëni numër 3 thuhet qartësisht që urdhri mjekëve është funksion i pavarur dhe që mbron interesat e atyre që bëjnë pjesë atë. Pra që këtu ky është një pushtim, është një invazion, është një shkatërrim i konceptit të urdhrit mjekëve. Gjithë që ka ndodhur nuk ka lidhje gjykundi me funksionimin e urdhrit mjekut, e ligjit përkatës, e kodit deontologjisë që zvaret fare nga qeveria. E gjithë që është e shumë e thjeshtë, e kuptoni që problemet e një administrimi, pa diskutim mizerabël dhe korruptiv, kanë prur situatën që kanë prur, sepse smurët nuk ankohen për urdhin e mjekut. Smurët ankohen sepse, po dhe mjekët gjithashtu që ankohen dhe janë përkupuar, përse nuk ka barna, nuk ka aparatura mjekësore, nuk ka kapacitete dhe ishte një spital onkologjik që është që në kohën e partisë punës, ndërkohë që shtohen 6.000 raste të reja në vitë. Ish drejtues së shëndetësisë kanë shprehur qëndrimet e tyre dhe për autonominë spitalore që po ndërmerr Ministria e Shëndetësisë. Autonomi spitalore për këta nuk ekziston, sepse ju e dini shumë mirë që shumë ndër autonomisë spitalore që pasi në spitalin e Durrësit, ju e mbani mend për vite me radhë. Pra kush ka vullnet do vazhdonte ta thellonte. Ta ricentralizuan sepse ricentralizimi vjen për të pasur të gjithë fondet e paguar që dardhat e kumbullat i hanë vetëm pak njerëz. Që sot pa krijuar autonomi spitalore, shkelet autonomia spitalore. Se Ministria e Shëndetësisë vendos që sot komportamentin, sjelljen, kontratën që do bëjnë spitalet autonome me mjekët. Pra është absurditet i tërë. Sipas këtij regjimi, autonomia është vasalitet. Ndërkohë deputetë mazhorancës në Komisionin e Shëndetësisë me profesion mjek, pasi janë njohur me propozimet për ligjin e urdhrit të mjekut, shprehen skeptik ndaj tij. Jashtë kameras ata thonë se ndryshimet duhet jenë të studiuara mirë për të arritur qëllimin, luftë kundër korrupsionit dhe cilësi shërbimi ndaj pacientëve. Ndërkohë, organi i urdhrit të mjekut ende nuk është shprehur për këtë çështje, që pritet të shkaktojë reagime të ashpra në kuvend, por edhe mes radhëve të mjekëve. Ministri i Arsimit ka ndryshuar skemën e aplikimit për punësimin e mësuesve të rinj. Konkurimi me dosje e kandidatëve do të bëhet përmes portalit e-Albania. Me përfundimin edhe të testimit elektronik, në fund të ngushtit, Ministria do të bëjë punësimin e mësuesve si pas rezultateve, por edhe kërkesave të tyre. Ndryshon skema e aplikimit për punësimin e mësuesve në arsimin para universitar. Ministria e Arsimit ka vendosur që konkurimi me dosje i çdo kandidati të bëhet përmes portalit i Albania dhe jo më nga rjeti akademik shqiptar. Deri më 19 korik është afati aplikimit online. Kërkesën për punësim kandidatët duhet ta bëjnë nga drejtoritë arsimore ku kanë vend banimin, ndërsa kanë të drejtë të zgjedhin 3 qytete apo zyra arsimore ku dëshirojnë të punojnë si mësues. Korik mund të aplikojnë në portalin mësues për Shqiprin, i cili bëhet në përmjet i Albania. Është një ndërlidhje e sistemeve në mënyrë të tillë që mësuesit të ngarkojnë të gjithë dokumentacionin online, sipas udhëzimit të ministrit, që janë dosja personale e tij të përcaktuara në këtë udhëzim, pasi nëpërmjet dokumentave që ato do të ngarkojnë, do të bëhet dhe vlerësimi i dosjeve nga komisionet e vlerësimit të dosjeve në drejtoritë rajonale të arsimit parauniversitar. Konkursi me dosje është vetëm faza e parë e procesit të konkurimit, pasi në fund të gushtit, kandidatët për mësues do t'i nështrohen provimit të shtetit. Tërësia e pikëve në të dyja fazat do të përcaktojë renditjen e kandidatëve dhe shanset e tyre për punë. Në 25 gusht mbaron testimi informatizuar dhe bashkë me procedurat e ankimimit, në datën 2 shtator, QSHA-ja, Qendra e Shërbimeve Arsimore, nxjerr listat e gjithë kandidatëve të cilët kanë marrë pjesë në testimin e informatizuar bashkë me pikët e tyre. Dhe në 4 shtator, Ministria e Arsimit do të ketë listën e të gjithë kandidatëve me pikët e marra në vlerësimin e dosjes dhe pikët e marra në vlerësimin e testimit të informatizuar. Ministria e Arsimit nuk ka bërë publike nevojat e shkollave për mësues të rinj,
si dhe vendet vakante që do të krijohen nga arsimtarët që dalin në pension. Por referuar viteve të kaluara, nevojat më të mëdha në shkollat nëntëvjeçare, edhe në Tiranë, janë për mësues të ciklit fillor, ndërsa në arsimin e mesëm, për mësues të profileve shkencore të matematikës, fizikës dhe biokimisë. Tejna dyso do të ndishni, zgjedhjet parlamentare në Francë prodhojnë një rezultat surprizues, të majtët fituan 182 deputet, ndërsa partia e presidentit Macron rënditet e dyta, fronti kombëtar i ekstremit të djathtë rënditet vetëm në vendin e tretë. Rumania, vend antar i NATO-s, ka përjetuar momente tensioni pas frikës se dronët rus mund të kalonin kufirin e Ukrainës jugore. Si rjedhoi Rumania, ka ngritur në qiell bombarduesit F-16 si një përpjekje për ngritjen e nivelit të sigurisë. Shohim tani këto lajme më të zgjeruara. Zgjedhjet parlamentare në Francë prodhojnë një rezultat surprizues. Të majtët fituan në 182 ulse në parlament duke kërkuar të drejtën e qeverisjes, ndërsa partia e presidentit Macron rënditet e dyta, fronti kombëtar i ekstremit të djathtë rënditet në vend të tretë. Të majtët zgjuan në Republikën në Francë. Fronti i ri popullor, Alianca së majtës që u formua për të kundërshtuar euforinë e frontit kombëtar në raundin e dytë të votimeve, ka fituar numrin më të madh të ulseve në asamblen kombëtare, me 182 të tilla nga 577 që janë në total. Grupi politik i qendrës që mbështet presidentin Emmanuel Macron prodhoi vetëm 168 deputet, ndërsa Marine Le Pen me partinë e saj të ekstremit të djathtë u rendit vetëm e treta me 143 ligjvënës. Lideri i të majtëve Jean-Luc Mélenchon kërkon të drejtën për të formuar qeverinë e re dhe njofton se brenda javës do të paraqitet emri kryeministrit. Tani vullneti i popullit duhet respektuar leptësisht, që tani e tutje, asnjë truk marrëveshje apo kombinime pasjedhore nuk do të ishin të pranueshme. Mësimi që duhet të marrë nga votimi është përfundimtar. Humbja e presidentit dhe koalicionit të tij është konfirmuar me qartësi. Presidenti duhet të dorëzohet dhe të pranojë këtë disfat, pa u përpjekur ta kapërcejë atë në asnjë mënyrë. Nga partia Le Pen akuzojnë forcat e tjera politike dhe presidentin Macron për manipulime me sistemin zgjedhor, duke bërë që sipas tyre triumfi në votime vetëm të shtyhet për pak vite. Fatkeqësisht, alianca e shëndërimit dhe arnazhimet e rrezikshme zgjedhore të bëra nga Emmanuel Macron dhe Gabriel Attal me formacionet e majta ekstreme po i privojnë popullit francez një politik rimëkëmbjeje, të cilën ata e përkrahën në masë dërmuese, duke na vënë në krye në zgjedhjet evropiane. Kryeministri francez Gabriel Attal njoftoi dorëheqjen pas humbjes. Analistët mendojnë se qeveria e re mund të formohet me një orientim drejt qendrës, por nuk përjashtohet që mund të ketë dhe ngërç politik. Politikanë dhe analistë në Kosovë shprehen skeptik për të ardhmen e europianit Kosovës gjatë presidencës hungareze. Sipas tyre, afria midis Viktor Orban dhe Aleksandar Vučić do ta vështirësojë këtë proces, ndërsa lëvizjeve të vendosje pret që Hungaria të ketë një rol proaktiv për shqyrtimin e kërkesës së Kosovës për integrimin në BE. Partia në pushtet, lëvizja vetëvendosje, pret që gjatë udhëheqjes së presidencës të Bashkimit Evropian nga Hungaria të ketë lëvizje pozitive përse përket marrjes së statusit të vendit kandidat pa antarësim në BE, i cili për më shumë se një vit e gjysmë po qëndron në sitaret e Brukselit. Megjithatë, skeptik për një gjë të tillë janë nga opozita edhe njohësit e integrimeve europiane. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje Driton Hyseni thotë për Kosova Press se pret që Hungaria të ketë një rol proaktiv dhe pozitiv për shqyrtimin e aplikacionit për marrjen e statusit të vendit kandidat për Kosovën. Me marrjen e presidencës, Hungaria e ka një momentum shumë të rëndësishëm të tregojë që e gëzon me të drejtë statusin e antarit të Bashkimit Evropian dhe respektivisht operon në të njëjtat frekuenca me të cilat operojnë edhe shtetet e Bashkimit Evropian dhe do të doja shumë që të kemi një parafrim sa i takon qëndrimeve që shteti hungarez ka me shtetet tjera të Unionit, qoftë për çështjet që lidhen me sigurinë e vetë Evropës, por edhe me proceset integruese në për të cilat po kalon sidomos pjesa e Ballkanit Perëndimor. Skeptik për një gjë të tillë është deputeti i PDK-s Ferhat Shala. Sipas i pengesë për antarësim në BE, janë 5 vendet mosnjohëse të Kosovës
si dhe mos zbatimi marrëveshjeve të dialogut. Ai kërkon që në pjesën e dytë të këtij viti të hiqen masat ndëshkuese në Kosovës. Unë konsideroj që masat u dash të heqen, Kosova nuk i ka merituar, tash është çështja thash edhe një herë krejt e relacioneve, se si institucionet tona kanë arritur ta qartësojnë, të lobojnë dhe të bashkëpunojnë me mekanizmat evropian. Në anën tjetër, ish diplomati kosovar Blerim Canaj deklaron se shqyrtimi i aplikacionit për anëtarësimin e Kosovës në presidencën hungareze do të jetë i vështirë, edhe për shkak të qasjes pro Vučić të kryeministrit Viktor Orban. E tani, Hungaria është një shtet që e ka njohur Kosovën, edhe pse Orban njihet për tani më po njihet për politikat e tij, të cilat apo më mirë të them sjelljen e tij pro Vučić dhe pro ruse, që është në interes jo vetëm të tij personal, por edhe të shtetit të tij për shkak të gazit apo rezervave të gazit hungarez që ruhen në Serbi. Hungaria ka marrë presidencën e Këshillit të BE-s më një kohë rik të vitit 2024 dhe do ta mbajë deri më 31 dhjetor. Nga 1 janari presidencën e radhës do ta kryesojë Polonia. Kosova aplikoi për anëtarësinë në BE në dhjetor të vitit 2022. Rumania, vend antar i NATO-s, ka përjetuar momente tensioni pas frikës se dronët rus mund të kalonin kufirin e Ukrainës jugore. Si rjedhoi, Rumania ka ngritur në qiell bombarduesit F-16 si një përpjekje për ngritjen e nivelit të sigurisë, ndërkohë raportohet se për herë të parë Rusia ka shkatëruar dy sisteme Patriot të Ukrainës duke përdorur raketat balistike Iskander. Një përshkallëzim i frikshëm është evidentuar gjatë 24 orëve të fundit midis Rusisë dhe Rumanisë, antare e NATO-s. Sulmi me dronet rusë në Ukrainën jugore kanë përbërë një kërcënim real për Rumaninë, e cila ndodhet në kufi me Ukrainën. Dronet rusë kanë goditur territoret e Ukrainës, por nga ana tjetër kanë përbërë një kërcënim për territoret kufitare rumune, çka ka bërë që kjo e fundit të ngrejë në qiell bombarduesit F-16. Lajmi është bërë ditur nga Ministria e Mbrojtjes së Rumanisë në X. Ndërkohë forcat ruse kanë ndërmarrë sulme me raketa balistike Iskander. Si pasojë sulmeve janë shkatruar dy pika strategjike të sistemeve të raketave Tok-Air Patriot në rajonin Odesa të Ukrainës, bëri të ditur Ministria Ruse e Mbrojtjes. Po ashtu, Ministria Ruse tha në një deklaratë në Telegram se u shkatruan dhe një stacion radar. Nuk ishte e qartë se kur ndodhi sulmi ndaj sistemeve Patriot. Një video publikuar nga autoritetet ruse në Telegram tregon shpërthimin në tokë të pabanuar pranë një bregdeti. Nga nësaj, Ukraina nuk ka bërë asnjë koment për to deklarata duke nënkuptuar edhe vërtetësinë e tyre. Rusia synon vazhdimisht infrastrukturën energjetike të dëmtuar rënd të Ukrainës, duke rezultuar në orë të tëra ndërprerësh të vazhdueshme në të gjithë vendin. Zyrtarët e Ukrainës kanë paralajmëruar se situata mund të përkeqësohet me afrimin e dimrit. Më herët, në rajonin e Donetskut në lindje, bombardimet ruse vranë 11 civile dhe plagosën 23 të tjerë. Sa kaq, qeveria ukrainase po punon për një strategji të re detare që së shpejti do të miratohet nga Këshilli Kombëtar i Sigurisë së Mbrojtjes. Këtë fakt e ka bërë të ditur presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Ne kuptojmë qartë se lufta ka ndryshuar ekuilibrin e forcave në të gjithë rajonin tonë të detit të zi dhe se flota ruse nuk do të dominojë më kurrë në këtë ujë, tha Zelensky në fjalimin e tij të përditshëm. Tjetër masakër ka ndodhur në rripin e Gazës. 16 persona janë vrarë nga bombardimet izraelite në një shkollë e cila strehonte palestinezë të zhvendosur. Ushtria e Izraelit e ka justifikuar sulmin me faktin se shkolla ishte kthyer në bazë për terroristët e Hamasit, ndërkohë përpjekje për paqe janë duke u zhvilluar mes palëve në konflikt, por akoma asgjë premtuese. Një masakër e vërtet ka ndodhur në rripin e Gazës. Të paktën 16 persona janë vrarë dhe 10 të tjerë janë plagosur nga një sulm ajror izraelit në një shkollë në rripin e Gazës, citojnë mediat ndërkombëtare. Në ndërtesë, strehoheshin mijëra persona të zhvendosur në kampin e refugjatëve Nuseriat në Gazën qendrore. Forcat e mbrojtjes së Izraelit thanë se goditën disa terroristë që veprojnë në strukturat e vendosura në zonën e shkollës. Ndërkohë, raportohet se 10 persona janë vrarë në një sulm tjetër ajror në kamp. Përpara se të godisë shkollën, ushtria izraelite tha se mori masa për të minimizuar dëmin e civilëve, kështu raporton Times of Israel. Sipas ushtarëve, ndërtesat brenda kompleksit shkollor u përdorën nga operativët e Hamasit si stre dhe si infrastrukturë aktive operacionale, nga cila u planifikuan dhe u kryen operacione terroriste kundër forcave tona operacionale në rripin e Gazës, citon ushtria izraelite. Sa kaq, drejtori i CIA, William Burns, do të jetë në Katar javën e ardhshme për negociata për lirimin e pengjeve dhe njarë pushim në Gaza. Burns do të takohet me kryeministrin e Katarit, drejtorin e Mossadit dhe numrin 1 të shërbimit inteligjent egjiptian, por mediat izraelite besojnë se Hamasi do të përpiqet të kryejë një sulm të madh terrorist në javët e ardhshme në një përpjekje për të penguar përpjekjet për të përfunduar një marrëveshje armëshimi me Izraelin në rripin e Gazës.
Raporti saktëson se sulmi në fjalë mund të ndodhte në enklavën palestineze ose në bregun perëndimor. Sipas të njëjtit burim të cituar nga media izraelite Channel 12, ndërmjetësit egjiptian do të rrisin përfshirjen e tyre në negociatat e udhëqyer nga Shtetet e Bashkuara dhe Katari. Po ashtu, besohet se Izraeli ka bërë kërkesa të reja që mbuzjasin bisedimet me Hamasin për janë pushim në rripin e Gazës dhe një marrëveshje pengjesh për të burgosurit. Reuters citon se ka një shans real për të arritur një marrëveshje. Kjo është në kontrast të fort me rastet e kaluara kur Izraeli ka përsëritur shpeshherë se kushtet e bashkangjitura nga Hamasi janë të papranueshme. Zërat për largimin e Joe Biden nga gara po bëhen për herë më të shpeshta, pas senatorëve demokratë janë donatorët të cilët i bëjnë thirrje Biden të jap dorëheqjen. Intervista e fundit e Biden për median amerikane ABC News shikohet si një këmban alarmi nga kampi demokrat. Zëvendës presidentja e Shteteve të Bashkuara Kamala Harris do të ishte pasardhësi natyrshme presidentit Joe Biden, nëse ai do të shtepej përballë presionit në rritje dhe do të largohej si kandidat demokrat në zgjedhjet e vitit 2024. Këtë gjë kanë kërkuar demokratët kryesorë, por edhe donatorët më të mëdhenj të Partisë Demokratike. Kamala Harris, 59 vjeç, ishte senatore amerikane dhe prokurore e përgjithshme e Kalifornisë. Do të ishte gruaja e parë që do të bëhej presidente e Shteteve të Bashkuara, nëse do të ishte kandidatja partisë do të mbizotronte në zgjedhjet e 5 nëntorit. Ajo është personi parë afrikano-amerikan dhe aziatik që ka shërbyer si zëvendës presidente. Vitin e kaluar, shumë zyrtarë brenda shtëpisë së bardhë dhe ekipi fushatës së Bidenit privatisht shqetësoheshin se Harris kishte përgjegjësi për fushatën. Situata ka ndryshuar ndjeshëm që nga ajo kohë, kanë thënë zyrtarë demokratë, teksa ajo ka bërë hapa përpara në të drejtën e abortit dhe duke u ballafaquar me votuesit e rinj. Sondazhet tregojnë se Harris gëzon një mbështetje më të madhe se Biden në elektorat. Goditja e fundit për Biden vjen pas intervistës së tij të dhënë për rrjetin amerikan të mediave ABC News. ABC News foli me Bill Harris, një nga donatorët më të mëdhenj në kampin demokrat, më njëherë pas ai pa intervistën. Harris, i cili dhuroi $620,000 për fondin e fitores Biden në vitin 2020, tha se Biden duke i vjetër në intervistë dhe kjo mund të largojë votuesit demokrat që janë gjithnjë më skeptik. Disa donatorë demokrat jo vetëm që i bëjnë thirrje presidentit të largohet, por ata po refuzojnë të japin qoftë edhe 100 darkë më shumë derisa ai ta bëjë këtë. Ndërkohë Biden thirrjet që të braktisë fushatën elektorale konsideron të pakuptimta. Magjia e kuzhinës italiane ka mburitur në Tiranë. Në vazhdim të historive që rrëfejnë për shije fantastike në restorantin ABA 21, shefi Marco Milani përcolli finesën e recetave romane shoqëruar nga vera që prodhohet në Rom. Nga kryeqyteti italian, gazetarja Luela Mftari përcjell çfarë vjen në metropolin tonë. Nga verat e 100 lloje djathrash, nga 600 lloje pastash e deri tek prosciutat, shef Marco Milani ka shëtitur bashkë me këtë kulturë në Zvicër, në Angli, Francë dhe përtej kontinentit. Por kudo ku ka stolisur pjatat, kudo ku ka krijuar magjinë një takimi plot fines, ka pasur me vete edhe shijen dhe kujtimet që vinin nga kuzhina romane. Nga Roma, shefi kuzhinës italiane sjell në ABA 21 pikërisht këto sekrete profesionale për të rrëfyer një histori pasioni, dedikimi dhe shijeje. Ne shkëpusim nga tavolina e përkushtimit për të zbuluar pak nga kjo magji e shkëlqim që mund të rrëfehet në katin e 21 të një ndërtese bashkë me Verën, me tingujt e një pianoje dhe magjinë e shef Marcos që sjell shkëlqimin e një metropoli të vëzhguar nga lart. Faleminderit shumë për këtë intervistë, më shërdhët në Tiranë dhe ajo që doja të pyesja, në fakt edhe pse keni pak kohë që keni bërritur në kryeqytetin tonë, me siguri keni mbledhur disa impresionet para për Tiranën, po edhe për ABA 21. Është hera e parë që vij në Tiranë dhe jam shumë entuziast. E them këtë për njerëzit, për energjinë dhe pozitivitetin që reflektojnë njerëzit këtu. Arkitektura e qytetit po ashtu, rregulli ishte një tjetër detaj që më bëri përshtypje. Davvero piacevole. Ho un amico che segue questa attività. Ishte një miku im që ndjek të tilla evente.
si një konsulent. Ai më ka rrëfyer se histori të bukura po shkruhen, po prezantohen e po jetohen këtu në ABA 21, në një restorant ku qytetin e sheh me shkëlqimin e tij nga larg. Miku im, konsulenti i këtyre mbrëmjeve të bukura, më nisi ftesën dhe unë bërrita këtu në ABA 21 për të sjellë guzhinën romane. Edhe pse isha i përgatitur për atë çka do të gjeja këtu, sërish më vjen të them se është se ka dalë përtej pritshmërive të mia. Për të realizuar një pjatë të mirë, pa diskutim kemi nevojë për ingredientët më të mirë. Çfarë keni sjellë ju nga Italia dhe çfarë keni gjetur në ABA 21? Guardi, qui da ABA mi hanno fatto trovare veramente tutto, devo dire. Nuk ishte nevojshme që unë të sillja shumë nga Italia. I gjeta këtu në ABA 21. Jam ndier i nderuar që gjithçka që kërkova për të realizuar pjatat, e gjeta këtu në cilësinë më të mirë. Besom, këtu te ABA kam gjetur gjithçka që kërkova. Kam shëtitur në plot vendet e botës dhe ju nga do gjen produkte ashije të ngjashme për të realizuar një tavolinë të shijshme. Faleminderit që e rrëfyet këtë histori të bukur. Në fakt, këtë ëndër të bukur tuajën. Jo vetëm bregdeti, por edhe kultura e tradite kulinare po tërheq çdo ditë më shumë turistët e huaj të vizitojnë Durrësin. Turistët që zgjedhin këtë qytet janë më së shumti nga rajoni dhe Europa, ku kryesojnë polakët, italianët dhe çekët. Durrësi është një nga destinacionet më të pëlqyera për turistët nga vende të ndryshme të botës. Krahas plazhit, interes shfaqin edhe përsitet historike. Dhe turistët pohojnë se pëlqejnë qytetin turistik me gjithçka që ofron. Jam nga Norvegjia dhe vi për herë të parë në Shqipëri. Kam dëgjuar shumë për Shqipërinë dhe këtë vit kontaktova me një agjenci turistike për të vizituar vendet më të veçanta në Shqipëri. E kam nisur nga Berati. Tani jam në Durrës dhe më pëlqen shumë. Çmimet janë shumë të mira. Koha është mjaft e mirë dhe njerëzit gjithashtu. Njerëzit, koha, plazhi janë të mrekullueshëm. Jam shumë i kënaqur me gjithçka kam gjetur këtu në Durrës. Sapo të kthehem, do ua rekomandoj edhe miqve të mi. Klima e butë mesdetare, mikpritja dhe shërbimi mirë janë faktor kyç sipas turistëve për rikthimin e tyre në Shqipëri. Ndër më të preferuarat për ta është kuzhina tradicionale shqiptare. Ushqimet që kërkojnë më shumë ose me sakt që kemi pasur që pëlqejnë më shumë, gjithë me bamje, taf kosi, taf dheu, i pëlqejnë, domethënë duket diçka të ndryshme dhe janë në shijet e tyre. Mendoj që përshtaten shumë mirë dhe janë shumë të kënaqur. Shqipëria është kthyer në një nga destinacionet turistike më të rëndësishme, me një rritje të pushuesve nga viti në vit. Turistët që zgjedhin Durrësin për pushime janë kryesisht nga rajoni dhe Europa, ku kryesojnë polakët, italianët dhe çekët. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Në orën 11 jemi sërish bashkë madje sot. Shihemi pas pak.